Malka plot për blerës pak, kjo është panorama që gjen çdo ditë në tregun e fruta e perimeve në Elbasan. Pavarësisht se ka dalë në treg prodhimi vendas, tregtarët në Elbasan shprehen se ditat ditës janë duke luftuar për mbijetesë pasi fuqia blerëse ka rënë në maksimum e nisin aktivitetin çdo ditë në orën 3 të mëngjesit. E thonë se xhiro arrin vetëm sa për të mbijetuar. Nuk kam mundësi t'ia gjej fitime sepse malli i shtret. Malli është i shtret, lek njerëzit s'kan. Nuk kam mundësi. Si të të mirë, të si pobli që i ble, ne që i sesim. Jene të knashur? Knashur si jemi, se s'kemi shqitje. Po që të imë kime të knashur, për desa problemi është që nuk ka lek. Dhe njerëzit duen shumë nga kjo pjesë. Mungon fuqia blerëse? Po, shumë. Karon? Karon shumë. Nuk ka fare fuqi blerëse, nuk ka fare. Konsumatorët thonë se nuk kanë të ardhurat mjeftueshme ndaj dhe blerët janë minimale. Ata kërkojnë politika favorizuese edhe nga shteti. S'kan lekë se si gjithë gjë, a i gënjev, atë e flasë drejtu. A i thakë, dhe sa mori votë atë se kam qenë në një Itali, kam bjo gjithë ato lajme dhe tjegri. Në një raport të fundit të Instat, perimet përfshirë patatet janë rritur me një çmim prej 10%.